Përshëndetje, sot kam vendosë mjë të regu se si i përgaditi betëllat amerikome për bërse që na nevojitën janë dy vezë, dy gota të ujit qëmsht, një pluhur për pjekje, një sheqer vanile, gjys gota të qajit, sheqer, si dhe gjys gote ose me pak se gjysma gotës qajit vaj, 3 gota të ujit mill. Se por hedhim vezët në mikser, sheqerin edhe sheqer vanilën edhe i tundim pra me e hedhim qumshti e hedhim vajin dorën të kjitë e hedhim i mirë. Edhe prumi është e gati, duket kështu. Janë shumë recet e mirë edhe tepër të shishme. E morim një tigan edhe e lëshojna bloqen të nxehet. E hedhim pra brumin me një pehare ose petlat duken kështu. Pra hedhim një nga një plumen pitullat janë goti për servim edhe duke në kështu gjithsej ka ndarë 12 copa shto pjekën brenda ka një shije shumë të mirë, mund të servoni me qka të dëshiron, jo, me Nutella, me mjolt, qëfar dhe që të kiri që. Pra, kjo ishte receta e betullave amerikone. Ju falenderoj për zemërsisht juve, deri në recetën e rodhës, miru pofshim.